Disun ka gra të arrestuara në këtë operacion? Si klajta në fakt, përsa i përket të operacionit, në Tiran, janë diku tek 4 gra dhe 2 të moshuar, të cilët janë me masë sigurie. Vëm në Tiran? Po, që në dinin time, ato do të lije në masa më lehtësuese për shkak edhe të situatës të tyre. Një nga grat është një shtatzën, dhe është arrestuar pasi edhe hetimet e kanë zbuluar në fakt një gjë të tillë, ndërsa dy të moshuarit, historia e tyre në fakt është pak e, më themi, pak e trisht në mënyrë se si ndodh. Për sa i përket historisë të moshuarës, djali i saj merret me shitjen e lëndëve narkotike. Kjo është pjesë e këtij operacioni? Që është pjesë e operacionit Tempullin në Tiranë, në momentin që djali i saj nuk ndodhi në shtëpi, pra ose kishte dalë për një punë dhe e kontaktonin klientët, ai kontakton të nënën e tij për të bërë, më themi, edhe pazarin, pra për t'i dhënë dozën dhe më pas për të marrë edhe shumën e parave. Pra, mund të themi që dashje pa dashje e ka përfshirë edhe edhe në shitjet e lëndëve narkotike, por sigurisht kjo situatë ka edhe me gratë të tjera, pra që kryesisht janë personat e tjerë që i kanë nxitur për të përfshirë në tregun e shpërndarjes së lëndëve narkotike.